Arsyeja pse na mbledhë është të puna pikrisht e temperaturës. Mas pori ju ka zëmni mu, e keni pos në herë ju ftoft në ambasadë. Qeheni, pej modhës të kuqe, dhejt e fjerja cila është ma poshtë, gjeç lëp ma të madhe ketë për qavrat për t'i falin. Ti hiq beski me folë sot dhe kesh pak se që puna këtë fyrin. Ku është aja? Arda Dilja? Shme shu punë në kafeq. Pse? Se ta kom qitë një pozitë rej. Adilja është një shok jemi. Shok? Shok, po. Mos është Adelja pa hiri? Oh, që kush ka me një Adelja, po çfarë Adelja o e lule? Vetëm se për dinë që ku me t'kallëzu diqka. Auuu! E që pa po kështu? Si dhe elpen. Po kështu zba dhe elpen, na. A ty familja ju e dini ma mirë. Beee! Ma më shmutim se përdu se njojsh? Kushta? Që fe se njojsh? Kunë? Lje futja kipën.